Ky është momenti kur fishek zjarët shkaktuan zjarin, ndërko që të qifti risa po martuar, Raven dhe Hanen, po kërcenin në mes të pistës. Banda ndaloi muzikën, prindrit rëmbyen fëmijet, ndërsa dasmorët filluan të vraponin në panik total për të shpëtuar jetën e tyre. Në intervjistën e tyre të parë dhënë për një media, pas tragedis ku mbetën të vdekur 114 dasmor dhe të plagosur 150 të tjerë, dhe ndri, revan të regon se që farë ndodhi. Nusja e ti, 18 vjeqare, Hanin, nuk flet më pas tragedis. Ajo ka humbur në flagët e zjarit, të ëmën dhe të vlajn, si dhe 10 të afërm, ndërsa dhe ka humbur 15 të afërm. A i tregon se si e shpëtoj gruan e ti nga flakët, e cila nuk mund të edzë dhe përshkak të fustanit të gjatë të nusëris hadhana zawjti u gjemet ashabha rëmbeva në sentime po e të rriqja zvarë dërsa e qova në piesën e kushinës e lokalit Mezi zi po ecja me të pasi më pengon të fustani nusërisë, njerëzit po e shkelin me këmbë por rëzo e shenë bitë këmbët e sa ju dërmuan pasi të gjitë po e shkelnin Kjo foto ku nusja dhe dëndrim bajnë tuar të bashkuar është fotoja e tyre e fundit për para tragedis. Në këtë video duken fishek zjarët, që ndezën dekorimet e varura në tavanin e lokalit ku po zhvilloj dasma. Revan beson se fishek zjarët nuk e shkaktuan zjarin. Zefa e tla. Pse ndodhi kjo natën atën ton të martesës? Qfar bëm ne që në ndodhi kjo? Autoritetet në Irak thanë se lokali dasmës ishte ndërtuar i tëri nga materialet të lira dhe të dopt të ndërtimi. 14 një rëzovu në pranga përfshirë edhe pronarin e lokalit. Ka që ishte, ne nuk mund të jetoj më në këtë vend, në është shkatruar lumëturia, më e mira për ne është të largohemi, nusja humbi dhjetë të afërm, i vdishen më të dashurit e saj, nëna, vëlaj, nuk fletë më. Ceremonit të mërtore vijuan edhe gjatë fundjavës në veri të Irakut, disa humbën 3, 4 ose 5 antartë të familjes. Një dasmor tha se gjdo persona atë salt kishte humbur të pakten një të dashur. Ah, është të vërtet, ne jemi këtu të ullur para jush, por për brënda ne jemi të vdekur. Dy familjet tani nuk dalin më jashtë të dyrve. Disa njërës në qytetin ku jetojnë i quajnë fajtor për atë që ndodhi dhe përgjegjës për jetët e humbura në zjarë. Dita me lumtur e Raven dhe Hanen, për gjithmonë, do të kujtojtë si tragedia më e madhe jetës të tyre.